Ishte një risi ky kongres ku në fakt gjysmën e parë të ditës dëgjuam dhe gjysmën e dytë të ditës vendosëm dhe reflektuam mbi ato që dëgjuam. Në fakt ishte aq sukses kjo historia dhe ky format i këtij kongresi sa komshiu përballë në atë çatrafillosin që i ndodh gjithmonë kur PS-ja bën gjëra të bukura kishte dalë për konferencë shtypi për të sqaruar ato që njerëzit i dinë dhe për 5 vjet tashmë i kanë parë. Edhe në fakt bëri mirë që doli se tregon kontrastin midis një organizate që prodhon ide edhe një fiksimxhiu që rrihet me policët, edhe më vjen mirë që shpëtuan policët e Pallatit të Kongreseve, ndallim nga ata të FRD-së, por unë besoj që është ulëritës sa i madh është kontrasti dhe hendeku midis dy krave të politikës.